problemet që kemi, me gjitha sfidat me cilat përballemi. Shumë prej tyre diskutoheshin edhe më 7 dhjetor dhe ishin më pak se sa çka më sot dhe nuk dua në fakt të drejtoheshin nga asnjë institucion tjetër, por te institucioni një stre demokracie që ka qenë tejet pozitiv kur ka ardhur fjala për zgjerimin e BE-s, sepse shumë prej nesh kujtojnë kur janë antarësuar dhe çfarë ndryshimi ka sjell për brezat tanë, për brezat e rinj, që s'kishin një zgjedhje tjetër përveç se të antarësoheshin në BE. 9 dhjetor kam qenë në Maltë. Më duhet ju them që ishte një ndjesi si kur më kishte goditur dikush me grusht në stomak. Ndoshta dikush do të më thoshte që kjo është diçka që s'ka ndodhur asnjëherë. Nuk jam këtu t'ju them që nuk do të ndodhë kurrë sërish, por jam këtu për t'ju thënë që është përgjegjësia ime. Pra, më mbetet përgjegjësia mua për të thënë që i duhej rënë zileve të alarmit më përpara dhe duhet ishin mbajtur barrierat, ishin ngritur barriera mbrojtëse. Flasin për një rrjet shumë të madh të korrupsionit. Në fakt do të ishte lehtë që apo impulsi do të ishte që të fajsonim ata para nesh. Impulsi do të ishte instinktivisht që të lija përgjegjësinë te ata të rrethit tim të afërt, por u refuzoi ta bëj këtë gjë. Do të ishte gjë më e lehtë për të bërë. Ajo çfarë do duhet bëjmë dhe do të kemi disa javë me muaj të vështirë përpara nesh, është që përpos reformave që na duhet të kryejmë si institucion, të cilat nuk i kemi kryer që prej viteve 80, e që i premtova një vit më parë gjatë zgjedhjes sime që do të bëheshin një vit më pas, dhe unë kam një vit saktësisht që jam zgjedhur, janë masa të menjëhershme që duan marrë për të trajtuar hendeqet që kemi. Tani cilat janë hendeqet dhe si përcaktojmë atë çfarë quhet integritet, llogaridhënie dhe pavarësi. Por më duhet të them këtë. Shumë masa ose ishin të miratuara por jo të zbatuara, ose të zbatuara në mënyrë të jo të mjaftueshme, nuk diskutonin apo janë abuzuar. Kam folur me personat në Bruksel, në parlament apo në institucione të tjera. Aty rrotull. Kur flas me njerëzit, ju dolët shumë shpejt me planin tuaj. Por shumë njerëz thonë që nuk është mjaftueshëm. Ajo çfarë propozoni është sërish vetë rregullimin. Dhe kemi kaluar këtë fazën ku parlamenti e institucionet e tjera të vazhdojnë të rregullojnë veten. Sinqerisht, mund t'ju them se për mua është tronditëse mungesa e llogaridhënies dhe kjo val korrupsioni që në fakt flitet kur flas në pjesë ndryshme të Brukselit. Pra, njerëzit mund thonë që është njëjta gjë po jo mjaftueshëm. Për momentin, kjo është diçka. Flasim shumë dhe të gjithë thonë që kjo është absolutisht tmerruese, duhet ketë tolerancë zero dhe presin që të kaloj koha dhe të shkojmë prapë siç ishin gjërat normalisht. Dhe unë mund të them që shumë presin që të ndodhë kjo, por unë zota bëj këtë. Ka rregulla. Kemi shumë të tilla. Po, antarët kanë mandat të lirë e demokratik, por nëse është ke rregullat, duhet të ketë. Ndëshkim duhet të ketë pasojë. Karshia ti që e bën. Ajo për të cilën po flasim tani është pretendimi i kryerjes të një krimi. Krim bazik. Para në kesh të dhëna që të ndërhyet në legjislacion apo në vendimarrjen politike. Kjo është diçka që nuk mund të tolerohet. Dhe çdo gjë duhet bërë që kjo të mos ndodhë më. Po, kur vjen fjala për vetë rregullimin, shoh atë çfarë kam bërë, kam qenë 10 vjet në parlament dhe kur shoh sa shumë antar publikojnë atë çfarë bëjnë, në kë takojnë, ku i takojnë dhe çfarë diskutojnë, e sa se sa cilat janë ata që publikojnë, çfarë marrin, sa marrin apo sa gjëra janë marrë më falni nga parlamenti gjatë këtij viti, cilat janë ftesat që janë dërguar, kush paguan për këto ftesa.
Dhe pse nuk I thoni? Pra ajo çfarë dua të sigurohem është që kjo përgjegjësi Pra, instrumentet janë aty, por nuk I përdorin, ju I përdorin, për s'ka vlerë. Unë do të thoja dhe këtu do ta kthej nga ana në mënyrë të ndërsjell argumentin. Parlamenti u hap dhe u ndoja që parlamenti të ishte sa më I hapur të ishte mundur. Në qoftë se harton një akt legjislativ, do të flasësh me shoqërinë civile, me organizata qeveritare, me aktorë dhe duhet ta thuash sepse licensioni duhet të jetë I fortë, I mundshëm për të mbrojtur, duhet të jetë efektive kështu me radhë. Unë dua që drita të bjerë mbi këta dhe jo mbi ata pak individ të cilët mund të kenë menduar se me gjas mund të bëshin të pasur pa u kapur. Më lini themi gjë të fundit në qofse mundem. Ato ditë të fundit kur takuam pasi me intervistuar. Keqardhja më e madhe ishte se kishim shumë bisedime legjislative me Këshillin për klimën, për migracionin, që ishin mbyllur. Askush, as ju madje nuk raportuat për to. Vendime për fondin e social të klimës, për mekanizmin për Eurodac këtu, për këto dua që njerëzit ta shohin parlamentin dhe shpresoj që gjatë mandatit tim do të kenë mundësi që të përçoj dritë te këto gjëra, sepse presidenti, kryeministri po thonin që ne e shohim Bashkimin Evropian siç na sheh ne dhe në 2024 ne do të votohemi. Në 2024 më dua të them që Parlamenti ka bërë këtë. Në 2019 ju tha që kishte një zgjidhje për migracion, na kemi realizuar këtë. Pra dua të jem në gjendje që të përgjigjem për këtë. Dhe nuk dua asnjë lloj fryme korrupsioni dhe nuk dua që kjo të shpërndahet në korridoret e parlamentit. Mund të them që Politico si burimi udhëheqës I lajmeve në Bashkimin Evropian do të ndjek mjaft nga afër qoftë procesin ligjvënës ashtu edhe aktet e korrupsionit. Flasim për fakte të vërteta, fakte të verifikuara. Dua që të vijoj paksa me këtë, sepse Bashkimi Evropian e përshkruan veten si një superfuqi vlerash. Unë do të argumentoja që ka një lloj qasjeje të shenjtë kur vjen fjala për të drejtat e njerëzit, e shtetin e së drejtës në vendeve të tjera. Sa e ka dëmtuar ky skandal, jo vetëm imazhin e gjithë Bashkimit Evropian, po edhe sa ndiheni ju në raport me këtë. No, listening to Roberta, Në fakt unë e kuptoj që më drejtohesh mua se do fishek zjarre prej meje. She was saying E dëgjova Robertën, besojeni apo jo, ajo po thoshte atë çfarë unë them me vete shpesh. Dhe e them ndonjëherë kur takohem me europian që prej shumë kohësh. Ajo me mjaft të drejtë kërkoi që edhe lajmet e mira të jenë të dukshme. God knows how many good news could be visible from Albania. Zoti e di se sa lajme të mira mund të ishin të dukshme nga Shqipëria e nga rajoni dhe ato kurrë s'kan qenë të dukshme për sytë e vet Parlamentit Evropian. So when I said I was very surprised that I would not be surprised if at the end it comes out to be a Balkan. Kështu që kur e thash që nuk do të isha I çuditur që në fund të dilte si konspiracion ballkanik, nuk është larg së vërtetës. One, we were asked, or let's say, we wanted to do and we were very much supported. Dy shembuj. Na u kërkua apo donim ta bënim dhe u mbështetëm shumë dhe natyrisht na u kërkua shumë që të bënim një proces fshese të gjithë sistemit nga gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar. In it, like we always do, with full faith and like full pride because we are doing something that our siç bëjmë gjithmonë, hymë me besim të plotë, krenari të plotë, sepse po bëjmë diçka që perëndit tona europiane do ta duan e do ta mbështesin. Pa merreni me mend pak. Shesa ishte kaq radikale, sa që befas mbetëm pa gjykatë kushtetuese. 9 out of 11 judges were wiped out because they couldn't justify their wealth. 9 nga 11 gjyqtarët u fshin sepse nuk justifikonin pasurinë e tyre. The Europeans would love it. They said, well,
Ne menduam që europianët do të admironin këtë, por na thanë, ju nuk keni gjykatë kushtetuese. Kështu që u bë problemi ynë kryesor. So we operated the patient, and while the operation was incredibly successful, ne operuam pacientin dhe ndërkohë që ndërhyrja ishte tejet e suksesshme, na thanë, pacienti nuk po vrapon. You killed the patient. We cured it completely, but they wanted the patient to run. Ne e kuruam përsisht, por BE-ja donte që pacienti të vraponte, sepse kishin zgjedhjet, dhe përpara se të bënin zgjedhjet, nuk mund të na hapnin dritën e gjelbër. Së dyti, Roberta tha se sa mirë ishte për Maltën që hyri në BE. The process has completely changed, totally changed. Has become the most Më lini të them që procesi ka ndryshuar tërësisht. Which is good for us. Është bërë procesi më neurotik dhe më i padrejtë që është mirë për ne. Është një ushtrim mjaft i mirë i nervave dhe është një transferim mjaft i mirë i njohurive. The Balkan countries would not have a future. Sepse pa BE-n, vendet e Ballkanit nuk do të kishin të ardhme. Duke qenë se BE-ja është i vetmi burim njohurie se si të ndërtohen institucionet, shteti demokratik e kështu me radhë. They would reserve the same treatments to the EU members itself. Po, në qoftë se do t'u rezervonin të njëjtin trajtim vetë shteteve anëtare, duhet t'ju them, dhe nuk po them Malta, por më shumë se gjysma e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian nuk do ta kishin më të mundur të hyjnë në Bashkimin Evropian, do ta kishin të pamundur. Nuk flasim për shtete ish komuniste, por flas edhe për themeluesit, më besoni. Ky është realiteti. But there is one for us and for me, and this is not a joke. Po për ne, për mua, dhe kjo nuk është shaka. BE-ja është destinacioni vetëm. Whatever it takes. Even if we'll never arrive there, the important part çfarëdo që të kërkoj, edhe nëse nuk mbrim kurrë aty, ajo çfarë është e rëndësishme, është që të kemi një shtet të ngjashëm me BE-n. Real institutions with real accountability and so on and so further. Me institucione të mirëfillta, në llogaridhënie të mirëfillt, e kështu me radhë. Por, Roberta, ndjes, më duhet ta them, kur doli kjo çështja e korrupsionit tek ju, thash që karma të vjen hakut. Ka një lidhje këtu, ka një lidhje. Në fakt, ka dhe një apo dy pyetje, por në qoftë se keni deklarata dhe nuk keni pyetje, do t'ju hiqet mikrofoni. Kështu që në qoftë se doni të bëni një pyetje, jo deklarat, në qoftë se doni të bëni pyetje për këtë panel të shquar, jeni të mirëpritur. Dhe në qoftë se jo, atëherë do t'i bëj një pyetje Leos. I was just saying, can I ask a question to the distinguished Irish Prime Minister, because po thoja më të bëj një pyetje kryeministit irlandez, se duket sikur ka ardhur këtu për të dëgjuar ne. This is the greatness of being corrupt. Kjo është e madhja e të qenit të korruptuar apo të qenit jashtë BE-s, sepse jemi më pak të mërzitshëm, ndërsa këta janë të mërzitshëm. Do you think that Rishi Sunak Ndëruar kryeministër irlandez, mendoni se kryeministri Rishi Sunak ka të ngjarë që të arrijë në një marrëveshje për kufirin. Në fakt ne arritëm në një marrëveshje me Theresa May, por natyrisht nuk arritën dot ta kalonin në dhomën e komuneve, por ndërkohë arritëm edhe me zotin Johnson, po kështu ndodhi. Në fakt ajo çfarë dua të di nga zoti Sunak është nëse do të kemi një marrëveshje e cila do të qëndrojë. Kështu që ne duhet të kemi një zonë pra të përcaktuar e cila të jetë e qëndrueshme. Natyrisht kërkon shumicë për tu miratuar në dhomën e komuneve, por duhet të jetë një marrëveshje e cila është kohë gjatë. E rëndësishme është që ka një ndërtim të besimit midis Bashkimit Evropian dhe qeverisë Mbretërisë Bashkuar, që ndoshta nuk ishte kështu në të shkuar. Në një farsoj, kjo më bën optimist që mund të arrijmë marrëveshje për protokollin muajit që vijnë, që në mënyrë kyçe do të shkyç, do të çlirojë situatën në Irlandën e Veriut dhe do të lejojë në fakt krijimin e asamblesë dhe funksionimin e mirë të marrëveshjes së të premtes së zezë. Megjithatë është diçka që diskutohet. Sa u përket diskutimeve të mëparshme, korrupsioni nuk mund të tolerohet në asnjë formë, por duhet ta shohim edhe në perspektivë. Evropa është një superfuqi kur vjen fjala
për vlerat, edhe për ndoshta edhe për rinatët e tjerëve jemi në fakt pjesa më pak e korruptuar, dhe gjithashtu edhe kur vjen fjala për vlera si shteti së drejtës, zgjedhje të lira të ndershme, mospërdërimi i dënimit me vdekje, të drejtat e komuniteteve si LGBTQ e kështu me radhë. Pra, natyrisht, kjo që ka ndodhur nuk është e mirë për Bashkimin Evropian, por nuk duhet të na bëjë të harrojmë sepse janë të rëndësishme këto vlera dhe ne jemi një pjesë e çmuar e botës dhe i përmbahemi, i vlerësojmë këto vlera elementare. Dua të pyes diçka, dhe kjo mund të shkojë përtej kohës që kemi, por a mendoni që do të shohim një Irlandë të ribashkuar gjatë jetës tonë? Gjatë jetës time. Jam përgjigjur kësaj pyetje, par jo mua, po mendoj që për ka shumë arsye që të mos t'i hyj kësaj çështjeje tani. Thjesht të flas për protokollin midis Mbretërisë Bashkuar dhe BE-s. Dhe është shumë e rëndësishme që të vim te një marrëveshje dhe është shumë e rëndësishme që të marrim mbështetjen e të gjitha komuniteteve të Irlandës Veriut. Kështu që nuk dua të them asgjë që sot mund të tingëllojë si provokuese për pjesën veriore të kufirit. Kështu që nuk do të flas për këtë. Na kanë mbetur 30 sekonda. Ka ndonjë pyetje? Asnjë pyetje? Mendoj që do ta përmbyllen sepse po të vijoj me çështjen e Putinit vogël apo me historinë e emërtimit Ballkanit, kam përshtypjen që të na duan edhe më shumë minuta. Varet nga ty. Për mua ishte mrekullueshme që të takohesha më në fund me gjithë ju. Isha takuar me Robertën në disa raste, por ju më vjen mirë që u takova, shpresoj të shoh në Bruksel. Në Bruksel, faleminderit shumë, shkojmë kur të kemi takimet. Nuk na duhet më shumë Brukseli për këtë se sa kjo. Eja në Ballkan dhe do të shohësh se si jeta mund të jetë shumë frymëzuese edhe në kohë krize. Pres në padurim që ta bëj këtë gjë. Faleminderit shumë panelit, faleminderit shumë të gjithëve.